Kemi ardhur tashmë në tunelin e luftës së ftohtë, për të diskutuar më shumë për to, për të mësuar më tepër detaje për këtë atraksion të qytetit, i cili në fakt për turistët është hapur në vitin 2014. Me mua është Cicerone Bisian Dida. Bisian, përshëndetje. Faleminderit. Mirë. Kur është krijuar ky tunel? Atëherë ky tunel, si gjithë tunele e bunkerëve të tjerë të Shqipërisë, ka filluar ndërtimin në fillimin e viteve 70. Dhe ka përfunduar në 85, në shqiptarën strehim antiatomik, që është ndërtuar gjatë periudhës komuniste, si gjithashtu bunkerët e tjerë në Shqipëri. Ky ishte një bunker, një vend strehim që është ndërtuar për ishurtheqjen lokale të qarkut të Gjirokastrës. Është një bunker. Ishte bunker që duhej don ishte për të përdorur nga qeveria ishurtheqja lokale e asaj periudhe. Ishte vetëm për zyrtarët e qytetit. Ishte funksional? Atëherë, ky bunker është përdorur vetëm për trajnime apo ushtrime si gjithë bunkerët e tjerë në Shqipëri, sepse në rast lufte asnjë nuk doje dhe nuk është kurseh përdorur në rast lufte. Hyrja është pas bashkisë. Atëherë janë tre hyrje pas bashkisë. Kjo është hyrja kryesore, dhe janë dy hyrje të tjera në krah. Dhe është gjithashtu një hyrje tjetër në krahu tjetër i ku ishte komiteti i Partisë Komuniste, që sot është Këshilli i Qarkut të Qytetit. Dhe aty gjithashtu është një hyrje dhe kjo pjesë e bunkerit, ku janë tëra zyra, është e lidhur me një tunel nën tokësor poshtë rrugëve të pazarit, karakteristikë sekret, që ishte ndërtuar për të komunikuar në mënyrë sekrete komiteti i partisë me pjesën e bunkerit. Ai nuk është i hapur, ajo pjesa jo është gjatë punimeve më vonë, gjithashtu gjatë periudhës komuniste është ka rënë një pjesë dhe nuk është që mund të kalosh, por ishte funksional. Kemi kaluar në një tjetër pjesë të bunkerit, të tunelit në tokësor, ku jemi këtu? Atëherë këtu jemi te pjesa e zyrave që i quajmë, që nga kjo pjesë fillojnë zyra dhe në këtë pjesë tu jemi poshtë kalas. Pas disa metrash te kjo pjesë jemi poshtë kalas dhe këtu fillojnë në gjitha departamente, po themi ose ministrit. Sa janë ose zyra, sa zyra janë? Ja rreth 50 zyra, jo vetëm zyra, është sa dhe mbledhjes, është kuzhina, janë tualetet, është cisterne ujit. Janë të ndara në zyrat të ndryshme, për informacioni, zyre informacionit, zyre edukimit, statuti, grupi instruktorve, dega ushtarake, sektori ushtarak, deri të sekretari pari partisë që ishte në kjo pjesë. Nga kjo krah, po themi, krahu majtë i tunelit ishin komiteti Partia Komuniste dhe nga krahu ndaj komiteti ekzekutiv. Ka ngelur shumë objekte? Pak mund të themi. Shumë pak. Çfarë ka ngelur? Original. Janë si shkarige të vjetra, në një tavolinë e vjetër, në një telefon, gazeta, në një telefon, sepse edhe janë është generatori korrentit, që mund ta shohim që se të shironi më vonë që është interesant. Cilat janë ato detaje për shumë, që duken më interesante për një turist të huaj që vjen e viziton Shqipërinë dhe vetëm i është interesuar edhe për periudhën e komuniste? Atë për turistët e huaj, fakti që ndërtimi shumë bunkereve në Shqipëri, ishte kjo ideja paranojave dhe luftës së ftohtë, sidomos në Shqipëri janë ndërtuar shumë bunkerë. Një vend i varfër ka investuar kaq shumë për bunkerë dhe asnjë nuk ndodhi asnjë luftë, asdodhi po, nuk kanë qenë ku funksionale. Dhe kjo është sepse në shumë vende, për shumë kanë në Gjermani që mund të gjesh bunkerë luftës së dytë botërore, luftës së ftohtë apo në një vend tjetër, por shumë vende të tjera kanë shumë të vështirë të gjejnë bunkerë, nuk është janë ndërtuar kaq shumë. Kur vinë në Shqipëri e kanë edhe për herë të parë që vizitojnë një bunker. Sidomos bunkerë si kjo ishte antiatomik ose i luftës së ftohtë dhe vetë janë të interesuar dhe për historinë, pse janë ndërtuar, çfarë ndodhte në atë periudhë, çili ishte mentaliteti, pse diktatori ndërtoi kaq shumë bunkere, kush ishte armiqt. Kjo ishte një zyrë. Ishte zyra e sekretarit të parë të Partisë Komuniste për qytetin. Okej. Okay? Dhe sekretari parë i Partisë Komuniste të qytetit dhe kryetari kishin zyrat më të mëdha, si njerëzit më të rëndësishëm të qytetit në atë periudhë kishin dhe më shumë hapësirë, më shumë base komoditet. Kooperativistët dhe punonjësit e bujqësisë e rrethit të Leshës plotësuan planin e prodhimit dhe të dorëzimit të grurit. Këto janë disa nga artikujt e kohës, të cilët janë gjetur brenda ambienteve të tij. Nga këtu fillon tuneli që lidhej me ku tani është qarku që komiteti i partisë. Okay. Atë periudhë është rreth 800 metra i gjatë dhe shkon poshtë rrugëve afër Kalas dhe rrugëve të pazarit për të lidhur pasaj në mënyrë sekrete, është tuneli që i ndërtuar për të komunikuar në mënyrë sekrete dhe të sigurt me
pjesën tjetër ku ishte Komiteti i Partisë Komuniste dhe gjithashtu në rast bombardimesh zyrtarët nga zyra e komitetit dohin në tunel dhe komunikonin në mënyrë të sigurt dhe sekrete. Pra kjo është pjesa tjetër që është gati 800 metra, është edhe porta tjetër hyrja tjetër. Tani nuk mund të kalojë sepse është bllokuar në Pra është vetëm disa metra, po është rreth 300-400 metra që mund të ecë. E kuptoj mirë. Çfarë ka tjetër? Diçka interesante brenda tunelit që duhet ta shikojmë? Atëherë, tuneli mund të themi që është sofistikuar dhe për kohën po thuaj se nuk mungoni këtu ishtin PTT-ja. Kemi ardhur në një tjetër pjesë të tunelit, jemi te Menza. Atëherë kjo është Menza, që Menza e vogël. Por në rast don bie testet ishte mjaftueshëm, sepse këtu duhet ishte vendi që duhet të shërbenin, duhet të e gatuani dhe shërbenin ushqimin për të gjithë zyrtarët apo kush duhet të jetonte në bunkerin atë kohë. Këto janë tre tavolina të cilat janë nga jo. Ka qenë, ka pasur diçka më shumë, normal, ka pasur më shumë mobilje dhe gjithçka të nevojshme, por siç thash me kalimin e kohës edhe janë vjedhur dhe janë hequr. Por ka pas don në tunele, në bunkeret, në të gjithë Shqipërinë, mbase jo në të gjitha, ka qenë që ushqimi ka qenë e kanë pas të mangazinuar brenda. E ruanin. E kupton dhe ndrohej çdo 6 muaj ndronin. E kupton. Nga rezerva. Mbase jo nga rezerva, po që që mos kalon dhe data e skadencës. Besi të falenderojmë shumë për kujtën që na bëre brenda në tunel, cilët janë turistët më të interesuar për ta parë? Atëherë turistë ka nga gjithë bota, mund të themi italian, gjerman, anglez, amerikan, më shumë impresion jep italianëve, nuk e di pse, po italianë gjithmonë jep më Shqiptarët e njohin, vinë shpesh? Shqiptar po shqiptar, tani vitet e fundit është shqiptar të diasporës gjithashtu. Por mund të themi që ne shqiptarë jemi çik të ngopur me këtë historinë e bunkerëve, nuk jep aq shumë impresion, po ka edhe shqiptar që ju duket disi interesante normal patjetër, por më shumë të huaj më shumë. Është e hapur nga hëna në të premtë nga hëna, po gjatë sezonit turistik, mund të themi nga fundi prillit, maj deri në tetor, është hapur nga hëna në të diel. Dhe kosto e biletës? Është thjesht 200 lekë të re. 200 lekë të re. Mirë, të falenderojmë edhe një herë. Ju falenderoj dhe të uroj punë të mbarë me sa më shumë turistë vetë se do të huaj.